Kronika Lavër Jan. Një emër shumë i veçantë, Lavër Jan. Mirëmëngjes, mirë se erdhat. Mirëmëngjes për ju, faleminderit për ftesën. Si jeni me mëngjeset ju, a jeni kështu njerëz të hershëm apo? Jena mësues, sidomos kohën e fundit, edhe kur kemi çështë lloj aktivitetesh që na duhet të ngohen me qenë shumë aktiv, jena bën jetë më. Edhe për neve është shumë e lehtë kur janë të hershëm mysafirët. Se energjinë e keni mirë, domethënë. Po. Okej, shumë mirë. Tani do të flasim pak për këtë, le të themi, projekt apo jo, event që është ekskluzive i sjell nga LDA Ballkan apo jo? Na tregoni pak detaje. Në rregull, fillimisht ne jemi organizatë jo qeveritare ndërkombëtare që funksionojmë tash 2 vite në Kosovë. Ne si organizat synojmë ngritjen e potencialeve tek të rinjet përmes konferencave, trajnimeve, kampeve të ndryshme dhe konferencave të tilla ndërkombëtare, të cilat i sjellim në Kosovë. Përpas konferencës ndërkombëtare Lipin, që e kemi patentën tash 4 vite që organizojmë, për herë të parë kemi sjell tani me datë 5 qershor që vjen në Kosovë hera e parë konferenca Dreamin Kosovo 2021, e cila është konferenca më e madhe e teknologjisë dhe inovacionit, e cila si qysh e thatë dhe jo në fillim, vjen fal bashkëpunimit që kemi me kompaninë më të madhe amerikane të teknologjisë dhe inovacionit Salesforce. Po për atë pjesë, po besoj më shumë komë na foli edhe kolegu që vjen edhe nga fusha e IT-s. Kështu që jeni bërë një kombinim kështu tamam në kohë për këtë punë. Ashtu është edhe vetë kompania Salesforce, kështu që për ju edhe për këtë të dëshuesin tu na shikuat tash, po duhet të bëni përshkrim shkurt të lidhur Salesforce-it edhe Dreaminit. Salesforce-i domethënë është një kompani amerikane, bazuar në Amerikë, e cila është themeluar në viteve 99, edhe si për qëllim e ka shërbimin për konsumator. Domethënë kompani të tjera të ndryshme e përdorin se është një farë cloud software, e cila kompani të ndryshme të mëdha, si për shembull Amazon, Facebook, kompani të automobilistike, e përdorin për shërbime tyre të klientëve, menaxhimin e tyre në korale e shumë të tjera. Edhe Dreamini është pjesë e cila domethënë mbështetet peri komunitetit të Salesforce-it, edhe qëllimi i Dreamin konferencës është me përcjellje mesazh tek të rinjet lidhur me teknologjinë, inovacionin, ekonominë e gjithçka tjetër. Domethënë siç e përmendi edhe Donika, domethënë e për herë të parë po organizojnë konferencën Dreamin këtu. Konferenca Dreamin përveç që organizohet në plot shtete të tjera të botës, ku do më thonë organizimi së konferenca kryesore është në San Francisco. Për herë të parë, për organizojnë edhe na me për cilë në mesaj të këtërin të lidhër me inovacionin, teknologjinë e tjera. Për shkak që duke po kushte që nuk mundë me shku edhe me qenë prezencë atje ku e vetë organizohet. Ju asilë një këtë gjithë. Na përmundohme edhe qëllimi organizatës përmundohme me silë këtë për të rinjtë e Kosovës. Dreamin konferencën kena me organizu në mënyrë fizike edhe në mënyrë virtuale, për shkak dhe gjithmonë duke ju mbështetur, do më thonë, ligjeve të Ministrisë Shëndetësisë rreth Covidit. Do më thonë, kam me qenë pjesëmarrës fizik, mirë po kam u transmitu edhe për mes rrjeteve dhe kanaleve tona sociale, do më thonë, Facebook në LDA Ballkan. Do më thonë, gjithë ata që nuk fatkeqësisht nuk kanë me pas mundësin me konë fizikisht prezent edhe mi ndëgju të cilë folët se cilat kemi me pas, ata mune me për cilë dhe mund me 5 shorë në rritët sociale Dreamin konferencen. Deri tashtë mund kena pas shumë aplikime, mirë po përzjedhja ka më bo këto ditë për shkak që më bos limiti cilën kena me pas. Kështu që po duke më përmene edhe pak lidhur me folësit që të kanë me qenë. Po vetë ndalim pak të numri i njerëzve që do t'jenë aty, sa duhet para se... Okej, duhet pas parasysh faktin që tha dhe kolego që jemi të mundu maksimalisht me ju përmbajt vendimeve qeverisë për regullat anti-Covid, numri pjesëmarrëve sigurisht që për fatë keq ka me qenë i limitu. Mirë po e përmeni edhe kolego që ka me u transmitu edhe në live stream për mërës faqës tonë zyrtuare LDA Ballkan në Facebook, në Instagram, Twitter edhe dektet faqet e tjera ku i kena na. Edhe ka me pas mundësi që edhe nëse jo fizikisht me përcjell live komplet konferencën që shka me shku. Sigurisht që për parësi kanë me pas në përzgjedhje personat të rend që merën me teknologji dhe inovacion, të pas parasysh faktin që vetë konferenca i dedikohet këtij degastere, kështu që kena mu mundu në mënyrë racionale, po thomë kushtimisht, me ju kriju mundësi një pjeset konsiderushme që na u lejohet mi pas në konferencë, ata që vinë nga fusha e teknologjisë dhe inovacionit, mirë po të drejtë për me shiku konferencën edhe në mirë virtuale me marë pjesë kanë gjithë. Pra as kush nuk humbet asgjë, në këtë rast të gjithë janë të fituar, në që se mund të themi kështu.
E përmende edhe konkurset që keni pasë edhe trinë që kanë me qenë pjesë, pra ata në farë forme kanë me ardhë dhe mi tregu projektet e tyre, qka kanë realizua ta, apo si ka me qenë, si ka me rrjedhë konferenca? Po, modeli i konferencës është loj storje suksesi, nëse mundë me thanë kushtimisht, që njerëzit prej fushës matë madhe teknologjisë e inovacionit që kanë pasë suksesin këtë fush, kanë me ardhë dhe me tregu storjen e vetë suksesit, që shtashe dhe maherët është ngritja potencialjeve të këtë rinjet. Ndoshta dikujna përmes aty në storjeve, ju ndimon që idene vetë për biznes ose për teknologi ose inovacion me zhvillu në të ardhmen, po një të nkosht edhe rjetëzime i të rinjeve, të rejave me personat që kanë kompanit ndryshme të mdoja teknologjisë inovacionit, me biznes e ndryshme ku në të ardhmen ata munden me pas ndoshta edhe bashkëpunim, diko shpetyre mundet me fitu ndoshta edhe një vend pune, për shkak se krijohet edhe një lloj network ashtu që takohen të rinjt edhe të reja që ndoshta jashtë konferencës e kishin pas pa mundur me kriju një kontakt me ata persona që veç kanë me qenë pjesë e konferencës. Kush kanë me qenë ata folësi që i përmendëm? Dhe më folës të kam me pas për Kosovës, Shqipënis, Europës, Amerikës edhe për Aziz. Kam me pas edhe të huaj? Po, fatkesisht që tashtë është pak problem puna Covidit që ata t'jenë prezent këto, më në që shë përmena më heret, konferenca që ka me qenë online, ata kanë më kyqë, së të mos folë që cilët janë, dhe më thonë jashtë në Europë, në Amerike dhe Azi, kanë më kyqë online edhe kanë me të folë për temat të ndryshme. Për shamull, për Kosovës, kena njerë për folë dhe është Kalzen Sylla, që dhe është themilus e një kompanije këto, edhe cili ka me folë se si është një certifikum për Salesforce-it. Masanena i kena për Shqipënis, cilët është për shamull Dream Plako, i cili nuk është i drejtuar në fushën e teknologjisë, është në ekonomi, mirë po edhe ai ka arritur që certifikohet edhe punon për Salesforce-in edhe ka me tregu se si është një ekonomist punon për Salesforce-in. Masanena i kena arrit Doqi, cëla është një zhvilluse sot birit, po ashtu punon në një kompani këtu në Kosovë duke përdojt Salesforce-in, edhe ajo ka me tregu se teme e sajtë më ka me qenë, se si kalon një dit një zhvilluse sot birit në Salesforce. Edhe folës tjërë të ndryshëm, ingjenjerë të ndryshëm për Azis, cëllë kanë kompani të mdoja, cëllë kanë me folë se si kanë arritë mund me tregu storin e suksesit të tyre. Masa njëna i kena edhe profesorin Adhërimit, cëllë është profesor në Universitetin e Vjenës, pashtu edhe i ka me tregu historin e suksesit fushën e teknologjisë. Me qenë se fokusi janë të rinjt në këtë konferencë, sa ka pasë interesum, sa kanë qenë ata të interesum për më bo pjesë e kësaj konferencë? Interesimi i trive dhe trejave, na e që shohim edhe prej konferencave tjera që i organizojmë, mirë por në është ta esenca që është për herë të parë, në është ta i bëm pak më entuziasme di qka është kjo loj konferencë, dhe janë gjitha të njërët të mdhejnë aty që të amon punë. Edhe momentin që është mbyllë vetë se procesi aplikimet, edhe tashtë që jemi në fazën e përzgjedhjes, definitivisht po e kemi në është ta muna me thonë kushtimisht pak problematik, kemi përzgjedhjes jo, që në ashtë ta paka shumë ka me konë një farë sfide në veti për neve, po së dhe që tjetë neve në akzonë shumë faktit që tritë edhe trejat janë të interesun për mi zhvillu i detet tyre, pavarësisht teknologjisë ose inovacionit, edhe në fushat e tjera, se normal nuk është thane gjithmonë veç në ato fusha, po edhe në venet e tjera, në fushat e tjera mund është me pas i detë që mund është me zhvillu. Kjo në akzonë neve mas shumë të është, arsyja e parë që neve në bënë që në tardmen me marë e me fitu të drejta edhe për konferencat të tjera. Kështu që interesimi është i jashtëzakonshëm, po publikisht, po jo kërkojmë falje nëse jo krejt kini me mujtë me qenë fizikisht, po online mundeni me hime këshirë krejt. Online mund të shohin. Ndërko që janë gjithë këto emrat të mdhejnë, edhe që punojmë për kompanit të mdha, edhe që janë një mundësi shumë e mirë për ti takuar edhe për ti parë në të tila konferenca. Mëndoj të di si shihet kjo nga anë atjetër e botës në momentin që përmeni një konferencë në Kosovë, janë ato të abitu të surprizuar apo pranojnë në kënaqësi? Në bas të asaj qëfar keni komunikuar ndër vite? Po, dhe mëndon, dreaming konferenca në gjenë këtë botën. Pravërsisht që për e por për organizohet në Kosovë, shumë fëllës, shumë ingjenjerë, kam posë dëshirën që me kom prezent edhe me full për trinjt e Kosovës e me të regu storin e suksesit t'yna. Fatkeqësisht, në bazë përzidhen që për thamë edhe Donika që nuk pëmunëm më konë shumica prezent fizikisht që mi takue edhe kështun
nga live, offer, po. Nga offer dhe mi bo pyetje, ata munden me pas të më thonë mundësinë dhe mi bo pyetje online. Kështu që besoj që ta shti kena licencën edhe për Salesforce që me organizu edhe për viteve tjera, besoj që viteve tjera mund t'jeni fizikisht bashkë. Mund t'jemi fizikisht bashkë edhe t'rinjt edhe munden mu taku edhe me shumë themelus të kompanive të mdoja, më bo pyetje ndryshme lidhur, dhe më thonë që ka do qoftë teknologjisë, storje suksesi të tyneve, se si kanë arrejt dheri atë. Përveç kësaj, neve nga gëzën shumë faktit që nga si organizat, nështë apo bojemi pak iniciator që Kosovën me njoftë edhe shtetet e tjera. Nëse jo në aspektin e qështjeve politike, po në aspektin e qështjeve trinist, konferencave, trajnimeve, na po bojemi pak shtys në shtaj që shtetet e tjera me pa që Kosova ka shumë potencial, ka shumë tri edhe treja që ka një ideje dhe vizione për me zhvillu në të ardhën në bizneset e tyre. E në fakt është e vërtet, sepse ka të rinjë që janë shumë të drejtuar pas inovacionit, teknologjisë, shkencës dhe ku ka më mirë se të tila konferenca. Shumë e vërtet edhe atë që tha edhe kolega. Dhe më thonë, kemi posë fëllë që e ka njoftë Kosovën, e ka njoftë tregun e Kosovë, e ka njoftë të rritë e Kosovës, mirë po fatë kësish nuk ka posë një mundësi që me përcilë një mesasht të këta, edhe ta është më posë kësoj konferences Dreamin, ata janë konë goti me njëherë aktiv, që më konë prezent edhe me të regu e historien edhe me folë për të rritë e Kosovës. Shtu që e kena këzën një farë mënyre, neve si organizator, po edhe krejtë rininë e Kosovës. Pas kësaj konference, ka planet të tjera, projekte që kanë më realizu brenda këti vitit? Projektet nuk ndalën asë njëherë, na dhe vitin e kalumë kur vetë se kemi qenë komplet mbyllur, na nuk kemi ndalë me samite, me trajnime virtuale që i kena mbajtë. Sigurisht që planet janë, mirë po për konferenca tjera, trajnime që akë na mi mbajtë, normal që ditët në veje mundemi me pa, përshkak se momentalisht komplet fokusin e kemi të konferenca Dreamin, dheri sa të përfundohet, përveç kësaj konferenca ka me mbajtë këtë të shtunë me datë 5 qëshorë, edhe është një konferencë e cila nëse nuk gaboj ka me fillu prej orës 10 deri në orën 2 dikur, kur përveç asaj seneve të mira që kanë përfitu të rritë, në fund e kemi edhe një giveaway me kompani, biznese ndryshme cilat jënë bo pjesë e kësaj konference, edhe një farë mënyre është kanë certifikim dërkomtar që ju njëhet në përkrejt botën, që e kanë njëk një konferencë të lojit të til, edhe këto janë diçka që njëve momentalisht po nga bojnë që edhe në tardhmen me pru konferencë dhe trajnimeve të lojit të njëjtë. Së, qëfar dhe të kitaj giveaway dërë në fundë, edhe si mund të bëjmë i pisa, mund të bëjmë takë shëqërinë aty dhe pase ta bëjmë falonjë? Giveaway është një laramani e bizneseve, fatë këtë seshtë... Se, më fali imi su me këto giveaway të Instagramit. Takë një shokë ose të shoqe. Kjo pjesa e giveaway ka me qenë për pjesë marse që do t'jenë aty, ku kanë me pas me kanë një numër, që kanë me tërhek, edhe në fund të konferences me atë numër, kanë mu mujtë mu kupkonë pjesë e lojë është përblyse, ku gjithë shka ka me qenë super transparente, edhe kretë kanë me po kush përfiton diqka, se e ka numërin se cili numërin e vetë ndorë, edhe numërin që tërhekët e fiton shpërblimin. Po qka ka? Pse ka? Qysh ka? Vesh me 5 qëshore shore. Si reklamja ke po. A mund na mirë një ndo një numër edhe për një dy qëshok, si me mikë dhe më thënë që do shta fitom diqka këtë. Po tash nëse të thoi na po, ke vjen këndështë e bata që tash që jemi super transparent. Pa hajë se vetëm ne e dim këtu, dhe me thënë një jodë. Jo, veç nga më nga. Për ma shumë lidhur rrëth konferences, kërdo që ka dëshëran më informu, mënë më ndjek njeve në rjetës sociale Leda Balkan, mirë po edhe në webfaqen të ndrimin.kosovë.pk. Mënë rrëth fëllëzve, rrëth konferences që ka përbëbojt, agentën, sponsorat e krejtë, mënë mi po në webfaqen të ndrimin.kosovë.pk. Që gjitha ta që janë të interesuar me vrapt në rete sociale për të mësuar, sepse aty pastaj me shumë gjas ka edhe gjërat të tjera që i publikon edhe mundësit të tjera për gjithë të rinjt. Po, edhe qka do që kanë diqka që ju interesan ekstra jashtë asaj, na jemi të hapur në gjdo ko për me ju përgjigjë në faqet tona zyrtare, për pos asaj na i kemi edhe faqet në gjitha rjetet, në Twitter, në LinkedIn, Facebook, Instagram, ku do që ata i përdorin ma shumë munden me na gjithë, edhe qka do që kanë munden me u drejtë.